krahas të ardhurave nga turizmi gjatë muajve të verës është regjistruar edhe një rritje e remitancave nga emigracioni në vendet e bashkimit evropian. Sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, remitancat kanë nisur të afrohen shifrave të disa viteve më parë, duke qenë ky një tregues se vendet evropiane e kanë tejkaluar krizën dhe të ardhurat e emigrantëve kanë nisur të shtohen. Nga muaj prill deri në qershor, remitancat arritën në rreth 182 milion euro, duke shënuar një rritje prej rreth 12% krahasuar me mesatarën e vitit të kaluar. Por kjo nevojë në rritje e familjeve shqiptare për të ardhurat e të afërmve të tyre në emigracion është edhe dëshmi e krizës dhe e mungesës së burimeve në vendin tonë. Ndërkohë, rritja e remitancave është edhe tregues i efektit që ka pasur rritja e emigracionit përgjatë 2 viteve të fundit, ku numri i qytetarëve shqiptarë që janë larguar nga vendi ka qenë shumë i lartë. Njëkohësisht, hyrjet e valutës së huaj në vend janë ndihmuar edhe nga sektori i turizmit. Sipas të dhënave të bëra publike nga Banka e Shqipërisë dhe Instituti i Statistikave, në 6 muajt e parë të këtij viti, shpenzimet e turistëve të huaj që kanë vizituar vendin tonë llogariten në 785 milion euro, duke shënuar një rritje me gati 8% krahasuar me vitin e kaluar. Sa i përket turizmit, Durrësi parashikohet të ketë mbajtur peshën kryesore, duke pritur një pjesë të madhe të tyre në vijën bregdetare që ka.